Ju përshëndes shikues të ekranit të Premium Channel, ritakohemi së bashku me ofertën e ditës. Sot për të shkuar drejt Antalias, në një nga zonat më të bukura sa i takon pushimeve familjare. Do të shkojmë në Belek, ku ndodhet një rrjet resortesh me 5 yje, sikurse ju jeni mësuar tani më që në ofertën e ditës të trajtojmë hotelet të cilat sjellin jo vetëm cilësinë më të lartë të shërbimit, por gjithashtu edhe ekselencën përgjatë qëndrimit të ditëve tuaja në këto resorte. Bëhet fjalë për Kaja Hotels, në të cilën ndodhen plot 3 resorte të ndryshme, në të cilën ju do të keni mundësinë që të akomodoheni, por gjithashtu edhe të shijoni pushimet më të bukura që keni kaluar ndonjëherë. Kjo jo vetëm për shkak sepse ka një shërbim shumë të lartë, por njëkohësisht ka edhe struktura të ndryshme akomodimi. Pra, mund të akomodoheni në kodinat qendrore, në të cilat do të gjeni dhoma të kategorive të ndryshme, qoftë për ata që zgjidhin të pushojnë në çift, por qoftë për ata që zgjidhin të pushojnë së bashku me fëmijët e tyre. Por gjithashtu do të keni mundësinë që të akomodoheni edhe në zonën e vilave, pranë lagunës, sikurse ata e quajnë për shkak sepse aty jo vetëm do të gjeni viletat të cilat akomodojnë një numër më të lartë personash, por do të keni shërbime private sikurse është një restorant privat, bari privat, pishinat private, por gjithashtu edhe çdo gjë tjetër që dëshironi për pushimet tuaja me 5 yje. Edhe për fëmijët ka një kënd të dedikuar, mini klubi i cili mikpret të gjithë ata që janë nga mosha 4 deri në 12 vjeç për t'i akomoduar gjatë gjithë ditës, pra nga orët e para të mëngjesit deri pasditavon, me lojra të ndryshme edukuese, por edhe argëtuese, të cilat do t'i mbajnë ata të zënë në mënyrë që edhe ju të pushoni ashtu sikurse duhet. Gjatë një workshopi të organizuar nga Vasur Operator, ne patë mundësinë që të intervistonim përfaqësuesin e këtij hoteli, nda ju ftoj të ndiqni insertin dhe rikthehemi në studio. Kaja Palazzo Golf Resort, i pozicionuar në një nga zonat më të preferuara të Antalias, në Belek, është zgjedhja e mira pushuesve sqimatar. Kjo, për shkak se ky vend i ofron miqve të saj gjithçka nevojitet me një qasje superiore të shërbimit. Kaja Palazzo Golf Resort është një vepër e projektuar me përpikmëri në mënyrë perfekte edhe nga pikpamja arkitekturore, duke e bërë lehtësisht diferencën në Rivierën e Belekut. Për para se të hapnim sezonin e 2024-s, ne kemi rezervuar të gjithë godinën kryesore të Kaja Palazzo Golf Resort. Pritshmërit janë shumë të larta si për klientët tanë, po ashtu edhe për ne. Ndryshimet që kemi bërë tek dhomat nuk lidhen vetëm me interiorin, ku mund të përmend të gjithë aksesorët si krevatet, tapetat apo perdet, por kemi shtuar gjithashtu edhe shërbimet të reja, si kurse është makineria e kafes, Starbucks, apo disa shishe alkoli në bufe. Ne shërbejmë në konceptin ultra all inclusive dhe jemi të hapur për çdo kategori pushuesi, si për familjarët, po ashtu edhe për çiftet. E them këtë sepse kemi në dispozicion çdo kategori dhome të mundshme për të akomoduar gjithë secilin prej tyre. Dhomat dhe suitat me pamje nga deti dhe akses në pishinë ofrojnë momente unike për të rriturit, po ashtu edhe për familjarët. Pasi për këta të fundit, ka një larmi aktivitetesh gjatë gjithë ditës, sikurse është mini klubi për të veçlit, i cili ofron argëtim të pakufizuar. Me taracat e saj private që hapen drejt pishinës, Suites Luxury Lagoon ofron lloje të ndryshme vilash, duke bërë këtë resort adresën e domosdoshme për pushimet familjare. Palazzo Mansions e çon konceptin e pushimeve luksoze dhe komode në një nivel tjetër. Ky koncept, të jetë unik, ofron një banjë private turke, sauna, dhomë avull, pishinë infinity, pishinë me ujë deti, me ujë të freskët, dhomë fitnessi, pilates, plazh privat me rër të bardhë dhe shumë privilegje të tjera. Gjithashtu kemi menduar edhe për argëtimin e mysafirëve tan, ku deri më tani janë të konfirmuar disa DJ me famë ndërkombëtare, si dhe disa surpriza të tjera që do t'i zbulojmë përgjatë sezonit. Për fëmijët ne ofrojmë mini klubin, i cili u rinovua tërsisht sezonin e shkuar. Në këtë ambient fëmijët do të kenë programe të ndryshme edukimi dhe argëtimi, me lojra dhe filma të ndryshëm vizatimor, si dhe me animatorë profesionistë që do të jenë pranë tyre gjatë gjithë kohës. Children's activities and entertainment in our mini club. Kaja Palazzo Golf Resort ndodhet në zonën e Belekut dhe vlen të theksoj faktin se ne kemi fushën më të madhe të golfit në rajon.
ku ofrojmë edhe kurse të ndryshme trajnimi për të gjithë të apasionuarit pas këtij lloj sporti. Club and our stops are spending all the time and during the day with our children guests. Gastronomia dhe argëtimi përjetohen së bashku në plazhin unik të Belekut në Palazzo Lounge, ku ndodhen restorante me famë botërore dhe performanca të DJ-ve të famshëm. Në këtë vend, ditët tuaja të pushimeve do të përqafohen nga përkujdesja, duke ju dhuruar emocione të paharrueshme. Actually, from the last që prej vitit 2013, ky resort ka pasur ndryshime të njëpasnjëshme, por këtë vit ata do të mund të përjetojnë dhe shohin panoramën e plot të këtij resorti në çdo shërbim. Vitin e shkuar mund të them se kemi pasur një sezon shumë të suksesshëm dhe uroj që edhe këtë vit klientët tanë të shijojnë pushimet e tyre në maksimum dhe të largohen të kënaqur njëjtë si vitin e kaluar. Resortet e Antalyas mbeten të pazëvendësueshme sa i takon pushimeve me pesyje, familjare apo atyre në çift. Edhe në këtë rast, Kaja Palazzo Golf Resort premton të kurojë në detaje çdo minutë qëndrimin në këtë vend, duke synuar të ketë sa më tepër klientë besnik, të cilët ndjehen si në shtëpinë e tyre. Jemi rikthyer në studio pasi keni ndjekur insertin dhe mendoj se keni marrë të gjithë informacionin e duhur rreth këtyre resorteve ku do të keni mundësinë që të zgjidhni ju se cili do të jetë i përshtatshëm për pushimet tuaja të verës. Të dhënat e paketës janë të afishuar në pjesën e poshtme të ekranit, sa i takon datës së nisjes por edhe çmimeve promocionale që Vast Tour Operator sjell për gjatë gjithë këtij muaji, por gjithashtu edhe për gjatë muajit qershor. Në këtë resort do të përjetoni ekselencën si askund tjetër, ndaj ju ftoj të telefononi në 069 70-13-13-1 për të kontaktoni me çdo agjensi VAS member ose me të gjithë agentët e VAS Tour Operator kudo në për qytet. Ne do të shihemi nesër me një tjetër paketë për të prezantuar. Deri atëherë, mirupafshim.